Lajmi për ndarjen nga jeta të koreografit të njohur Agrona Lia i ka tronditur miqt dhe kolegët e balet maestrit në Teatrin Kombëtar të Operas dhe Baletit. Mjeshtri i madh i skenës, mësuesi, miku i tyre do të mungoj padyshim artistëve, balerinëve, muzikantëve dhe kolegëve të tjerë të Teatrit Kombëtar të Operas dhe Baletit, ku Lia i kalonte jo vetëm orët e provave dhe premierave, por edhe kohën e lirë. Një artist me dimensione të mëdha dhe formim të shumanshëm, kështu do ta përcaktonte valltari Recep Çeliku profesor Aliajin, me të cilin ndan jo vetëm kujtime të bukura, por së fundi edhe një peng të madh. Them drejtën, na erdhi e papritur. Ne ishim duke pirë një kafe kur dëgjojmë në televizion që ndroi jetë profesor Agroni dhe të gjithë u ndinjuam. Në fakt ne prisim nga dita në ditë që do rifillonte prapë nga puna. Kot e fundit ne patëm lënë një premier që do ta bënim bashkë me ansamblin Dasmë Shqiptare. I shkova në spital dhe i thash profesor, çana bëreshu na le premierën për gjysë. Më tha që shumë shpejt, tha, për një javë të qojmë, kam tha, atë që ke vendosur, tha, për ta bërë dhe të bashkunojmë bashkë dhe ta bëjmë. Koreografi Arjan Sukniqi, kolegë dhe nxënës i mjeshtrit Aliaj, shpreh dhimbjen për humbjen e kësaj figure të papërsëritshme, që dha aq shumë për artin dhe baletin shqiptar. Ka vënë plot verbra, të cilat tashmë janë qëndrojnë në fondin e art të kulturës shqiptare, le të themi që me Cusën e Maleve, vazhdojmë pastaj me Lumin e Vdekur, baletin shqiptare, pastaj me Gizel, me baletin Lola, me Arthysin, Bajaderkën, Liqeni Mjelmave, një nga ëndrat e tij të fundit që ka pasur, që dha ata e vurë Liqeni Lezalia. Ikën fizikisht nga jeta një nga birbilet i cili Shqipëri zoti mungoj shumë, skenës zoti mungoj shumë, i cili bërit lumtur ato njerëz në artet, i bërit lumtur ato njerëz në hallet më të mëdha që ky vend ka kaluar. Jetojnë në një epokë të vështirë, mbijetojnë atë epokë, por gjithsesi me artin e tij fin bëri njerëzit shumë të lumtur me artin e tij. Figura e mjeshtrit të madh të vallave, krijuesi të baleteve të para shqiptare Agron Aliaj, ka qenë mjaft e dashur për publikun shqiptar, pasi për mos e gjysmë shekull i mjeshtri ka sjellë në skenën e operas dhe baletit shqiptar me dhjetra premiera të rëndësishme dhe qindra koreografi të valleve popullore.